Kur t'lutë e ma e panë, të në gjërë në mëzarë, majmë? Po, okej, okay, mirë, maje, po që kajnë do me bo? Dua që të vishesh dhe që ti kësh prej këtej, se nuk po gjej form tjetër për të thënë që nuk të dua më! Më fëtën të më thoi e shpirt. Nuk ishte nevoje për armë, okej, okay, okej. Okay. Jam munduar, jam munduar! Unë gjira duke ta dhën ikë! Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Në regull, po ikë. Pak pak dozën.